të gjithë në sallë, përfaqësuesve të institucioneve të Republikës së Kosovës. Para se të arrijmë te pajtimi, së pari duhet të bëhet më shumë në zbatimin e marrëveshjeve të arritura ndërmjet Kosovës e Serbisë në Bruksel. Tha ish krye negociatorja e Kosovës në dialogun me Serbinë Edita Tahirin, ndërsa përmendi edhe arritjet që dalën si rezultat i këtyre bisedimeve. Ky dialog i shumë përfolur, me shumë paradokse dhe kundërshti, ka arritur suksese të mëdha në integrimin e pjesës veriore të Kosovës në sistemin shtetëror të Kosovës, në sistemin juridiko-kushtetues të Kosovës, ka arritur që Kosova të shtrijë sovranitetin në pjesën veriore me institucionet e saj shtetërore që nuk kanë qenë para dialogut, e ne të gjithë e dim që kur përfundoi lufta, në sajet të disa lëshimeve të inimikut, në një mënyrë Serbia arriti të vejë disa struktura paralele. Besoj në të ardhmen, ky raport ndryshon, sidomos në fazën finale të këti dialogu të Brukselit, ku pritet të finalizohet me njohjen reciproke mes dy shteteve. Ndërsa këshiltari kryetari të kuvendit të Kosovës Driton Lajqi, tha se dialogu Kosovë-Serbi është i rëndësishëm për harmoninë ndëretnike, ndërsa bëri thirrje që të shtohet bashkëpunimi mes shqiptarve dhe serbëve. Shumë e rëndësishëm janë raportet brenda nesh, komunikimi dhe bisedimet tona, pajtimi jonë me serbët, orë gjithashtu i një rëndësie të veçantë. Prandaj ne nga perspektiva jonë dhe nga pozicionet tona, inkurajojmë bashkëpunim ndërmjet universiteteve, organizatave rinore, organizatave studentore, mësimin e gjuhës së njëri tjetrit, i cilja gjithashtu është e rëndësishme. Heqja e paragjykimeve të cilat janë edhe një prej kundërshtarëve tonë më të mëdhenj. Në këtë konferencë me temë duke shtruar rrugë për ndërtimin e paqes dhe integrimin evropian organizuar nga qendra për trajnime dhe studime gjinore. U tha se nuk ka mundësi të ketë paqe pa pjesëmarrje të barabartë gjinore në vendimarrje.